Kryetari i Veçanit Iliri Peci sot ka hyrën në ndërtesën e komunës. Kujtojmë se me 21 prill në katër komunat veriore të Kosovës, Leposavec, Zveçan, Zupin Potok dhe Mitrovic e Veriut, u mbajtën votimet kryetarët serb, por edhe të komuniteteve tjera patën mundësinë të shprehin vullnetin e tyre për largimin ose jo të kryetarëve të këtyre komunave që u zgjodhën me 23 prill 2023. Megjithatë, ky proces nuk kaloi pasi që nuk votuan 50+1% e qytetarëve me të drejtë vote. Kështu udhëhecit aktual të komunave do të ashtrojnë funksionin e tyre deri në fund të mandatit në vitin 2025. Lista serbe ju kishte bërë thirrje komunitetit serb për ta bojkotuar këtë proces.